letja. Si quesh? Letja? Letja Puka. Çfarë ke zgjedhur të këndosh sonte? GCG me këngën Nobody's Perfect. When I'm nervous, I have this thing, yeah, I talk too much. Sometimes I just can't shut the hell up. It's like I need to tell someone, anyone, listen. And there's where I seem to fuck up. Yeah, I forget about the consequences. For a minute there I lose my senses. And in the heat of the moment, my mind starts going, the words start flowing. Ah, but never meant to hurt ya. I know this time that I learned ya. Treat the people I love like a one. Kënaqi performanca jote. Më pëlqeu shumë. Mirë, kjo potenca jote të shoj e gjetur atë çelësin. Në X Factor neve po kërkojmë sidomos njerëz si ty. E bitisë më mirë se sa e nisë, kështu që po më pëlqeve dhe shjova performancën tënde. Po të jap një po. Dan dy po. Po të bëjmë tre po atëherë. Dhe lumturou se ke 4 po. E preke atë ndër, e preke skenën, si ishte? Shumë e bukur, më kundësh me pasja, nuk di që të